Turp Sali Berisha. Ti nuk je shqiptar. Ti mbulove krimin e 1994 të kryer nga Bejleri me shokë në Peshkëpi. Turp të kesh që merr fut atë fytyrë në zgjedhje dhe në lista të mbyllura, po turp të kenë dhe ata që të shoqërojnë ty dhe të pranojnë që të bësh një gjë të tillë, sepse s'paskan qenë shqiptar as njëra palë, as tjetra, që janë pa gjak, si të PD-s dhe të PS-s pra PPSH-ja. Ju, ty, zoti Berisha, ti, zoti Berisha, ti, po të drejtohem ta shikosh, shiko mirë, se t'i kam thënë këto gjëra në 97-ën të kam ardhur në zyrë. Por ai do ta hedhë vallen deri në fund sepse ka marrë parat nga grekët, zoti Berisha që të vësh Belerin atje. Turp të kesh. Po ta them zoti Berisha, turp të kesh ti, ta ketë turp dhe turp e faqen zezë dhe për të gjithë ata që të vinë mbrapa dhe të shoqërojnë të Partisë Demokratike. Se pas kanë qenë të tërë, pas keni qenë të tërë tradhtarë, të tërë të pavlerë, të mos them ndonjë llaf tjetër.